Po dëgjo, të duhet vish vetë. Unë? Po. Po normal more, si s'do vi unë. Vetëm tek pulli. Tek pull do të vi. I Dutch Valley, get on the live fam. I got Kozak's thing right here. Me kerr jam, me Mercedes. Yo, Kozak's thing's right here on the live, and she trying to say he's got a little tinky eye. O Guç, me Benz jam o Guç, ja bëjmë disin o. Kozakut e krejtve. I listen. She's on Noisy's flex, fam. Big body Benzo, and she's saying I'll pull through. I Dutch Valley, get on the live, fam. Man like Kozak tried this both of us. I got his thing right here. Mad. Qa thot, qa thot tash në koment? Po që po, do vi me Lamborghini, fam. Do vi me la... Ah. Me Benzi, se Benzin e ka pas merak ajo Guç, e ka pas merak dikur, para 3 vitesh. Asa merak e ka pas! Ja dogje makinën ti dëgjova. Eh? Komentet po thonë që ja dogje ti makinën. Jo, po mu më ka ardhur mirë. Për i gjom ka, e di pse më ka ardhur mirë për te? Se uh, Guç për zotin. Unë jam unë jam njeri shumë. Sa po flasim për këtë njeri degradum ne me 5000 veta live. A ka mundësi të flasim mirë për njëri tjetrin? 5000 janë Po, e a ka ça më mundësi? tregon një gjë? Çojeni live një herë 10000, ju lutem shumë ke Guçi. Hajde një herë ju. Si Guç kena këtu. Hajde një herë zonjë. Tashi ti je real këtu zemra, ato janë të marum, ato janë degradum, mirë thej. Ti je tamam këtu. Ato kanë hik ato. Isha më thë, isha pyetjesh, e mos bëni kështu pyetjesh, e, jeni shumë të poshtër. Gjithmonë kështu më bëjnë këto. All right, njerëz. Can we get big snipe? Kush ka ndonjë snipe të fuqishëm? Isha më thënë, do të rrafin, më thënë, keq. Do më rrafi mu Guçi. Do më rrafi mu Guçi. No, man, ti më duhesh, hajde këtej, mos, hajde vetëm, se kam sa minj vërdallë që duhet me kapu. Po t'i kapi unë, shketi, të rregulloj ah, tavanin unë, të rregulloj unë shketi tavanin, edhe minjtë t'i kapi unë krejt. Po më rregullosh ti mu ta shko moj. Po e di që je gocë e brevur ti, po si u mirë mu. Ja, ja. Mos më çirr mua me këto fjalë kështu për tavanin. A më mos ti vetë ngacmove çik. Ja, mo, mo, mos, mos e di unë që ke bref ti, po mos më ngacmo mua ashtu jo. Ja, ja, nuk ngacmoj mi. Mos më çirr se po të respektoj. Edhe unë ty. Alright. Tavanin e rregulloj vetëm. Po e thash mënyrë tjetër, mor, po ti. Ha. Okej, okej. Okej. Ke hëngur sot, thonë një gjë për ngrënë. Kam hangër për zotin që kam hangër, gjithë ditën që sot kam hangër makarona, kam hangër sot spaghetti. Sa e di e kush që shaka bën vëlla, po edhe unë. Ja më ja se shaka. Kam frikë vëlla janë të egra vëlla, nga që kam bre. Janë të egra kusho, çjerrin nga syt, heqin syt. Jo më shpirt ja për të zot. Bëj shaka ne. E di vëlla që shaka po bën. E jo, më zemër për të zot, se jam ashtu unë, se jam ashtu vajzëm, se çaj kryt. Shaka thënë shaka, po po shaka, shaka. Edhe kështu, këtë një Po një me dënime, me dënime. Kam kushot, kam kushot këtu, po më thonë që nuk je nga ato ja. Ah, okay. Faleminderit thuj. Shumë faleminderit, jeni shumë të mirë. Ja kalove ditës, ç'a bën? Mirë, po jam tu marr gjithë ditën, jam tu marr se jam tu bëj këngë, i klip, edhe jam tu marr gjithë ditën me to merrem, gjithë ditën. Ku po e bën këngën? Te arkiva Shqip. Hajde bëj një moment me mua, dal unë falas. Po unë pa ne po të them ty për Zotën. Më lë, unë do vesh xhupin që vesh kur dal rrugë, kam njëjtin xhup që e kam vesh 5 vjet, të ve një herë dorën kështu ja, të ve krahun në qafë, po, e dalim një moment. Po, për Zotin. Hajde, dal unë të video. Po, për Zotin e bojmë, me vërtet. Po, hajde vetëm. Po, vetëm e vetëm, normal që vetëm, vetëm e vetëm si jam unë. E kapi një fragment kështu ja. Okej. Po, më për së po. po. E bëjmë. Edhe e shpërndajmë, inshallah kap më shumë klikime. Po, mor, e bëjmë pse jo? Pse mos me e bë bashkë? Patjetër, pse mos me e bë bashkë një? Kështu, për këtë gjë duhen bashkëpunimet e shokët, për këtë gjë është, për kjo. Yeah, ti do jetë si ndonjë tip fragmenti që më prezanton ti mua pak te arkiva. Që ky është dikur që shumë shpejti do futet derisa sa të nisi Sami një producent ose një engineer. Okej, po më po. Në rregull, shumë mirë, ide e mirë është. Ide e bukur është, më pëlqen. Inshallah me suksese. Okej. Ne bëj unë, dal unë si reklam aty. E bëjmë për zotin, po për zotin, e bëjmë. Se arkiva është ajo që i hedh këto. Ajo është më e madhja këtu, s'ka tjetër. Mua, unë e kisha YouTube-in tim me 12.000 veta, po harrova passwordet. Ah, Edhe unë te arkiva do e hedh, po e bëra këngën te arkiva kam për të hedh. Aty. Më mirë aty për fillim, pastaj se më mirë mendimin tim. Më mirë aty se sa vetë. Po na shan Kozak. Atë na Po, shan hajde pak tu live ta sqarojmë, ta mbyllim Hajde, në sqarim me Kozakun. Seriozisht o Gush, a ka mundësi du dikush me ma nxjerr për ballë, se mirë që ma hasin nga te. Nuk ma nxjerr kërkush o Gush për ballë, asnjë. Ai njerëz, i thuaj Kozakut, hajde pak te live, ta sqarojmë pak sherrin. Po shave i thuaj ikëm të dy. Po ju bën presion Kozaku. Po të vinë, ja si po flet ky, s'du më fol. Flasi ky s'është më i madh. Po i bën presion, po bëj presion të vi për ballë këtu, jo mas shpinë atje. Të fola ne ai. Erdi cjapi se ka. Hajde, të vi për ballë ai këtu. Pa, you know what? Yeah. You know what? Jam love me juve spiuna, se ti pasi Kozaku jeni zhulsa spiuna. Nuk të shaje, nuk dua me sha. O Kozak, ti je tipi degradum. Kjo dihet një gjë. Me video, me çdo gjë që më ka ardhur mua në nivele ti kur s'ke për t'u bërë. Ti je tip o Kozak e 10 vrasje me bë nuk bësh njeri. Më mirë hajde këtu o Kozak, organizojmë një ndeshje, lëm të rraf në live, të rraj një herë në boxing match, një lek e merr tia, unë kënaqem që e nxjerr atë mllefin për sharjen që më bëre, e prap si prap dalim të famshëm. Hajde të rraf një herë në një boxing match e Kozak, të qi bela në një boxing match, të kap një herë mirë, mirë. Edhe në burg nuk bie se nuk më spionon dot, është live, aj Sami Dubai, organizon një ndeshje boksi me këta vlla se po më lovin vlla. Kozi 5 kile, thënë. Po 5 kile me llap din ai. Sa kanë ke nxjerr? Kur e ke video shy? Fiks un kam pestën po bëj tani unë. Fiks. Sa ke kap klikimet e më e shumta? Më shumta ka qenë e para, kjo që kam kap 600 k. Nice. Kam ja 2 vjet kështu si e kam bë. Që është e para krejt. Unë i kam bë pa lek, o Guç, nuk është se kam atin. Mi kanë marrë ato klikimet, them drejtën, nuk mund të rej. Sa ke fituar vet? Asnjë gjë për zotin. Asnjë gjë s'kam marrë. Po s'ke bërë ndonjë kështu, ndonjë show, ndonjë karaoke, ndonjë gjë? Për zotin, ato dujnë shumë, se nga që me majt këto, me majt lokalit e gjërat, e din? Duhet me pas më shumë duhet me pas mbi 8, mbi 9. Po na pres Kozaki, po thot hajde vet pasërinë. Ore, hajde këtu i thuaj. Ja, hajde këtu. Edhe do të kesh më shumë, o Guça, kupton? Do të me bë më shumë, a din? Do të kesh më shumë. Do të kesh ca këngë, do të kesh të mira që të dalësh. Po ta bën falas o Guç, ti marrin ato klikimet, e din, nuk merr gjë ti. Sepse të ta kam bën unë, thot, tekstin, këtë zërin, thot, a kupto? Klipin, thot, se bën një klip bë 3-4 mijë euro minimumi. 3-4 mijë euro për videoklip. Po. Po, ta bëj unë videoklipin sick, pa Për çfarë duhen 3-4 mijë euro? Ishtu thonë, jo kamera, jo montazhi. Po Gjimi, jo kamera montazhi, e bën vet, a ke iPhone 17, e bën vet brenda 2-3 orë. A thu? Për zotin, kualiteti pa parë. Po tekstin gjonat pastaj. Atë vokalin, kush tha ashtu? Po vokalin vetet e studio ti, studio është me orar, e kanë 20 e 50 euro e kanë orën, varet qa studio, 100 euro ora, 200 euro ora. Ti brenda orës e mbaron këngën, brenda 2 orë e mbaron. Po, jo me jo, marrë shpejt unë po. Jo, ti mirë ke në fakt, se dhe unë jam i fiksu, fiks ma gjeri. Fiksohem edhe unë. Fiksohem edhe unë, nuk i du gjonat kështu. I du gjonat tamam, unë i bëj ose bëj Në hiq. kurse Serena, e di sa shtrenjtë është bërë jeta. Është shtrenjtësuar gjendja. Duhet me save money, duhet me i ruajt lek. E, kam i qikun këtë ke lek. Aty ke drejt ti. Jam i fije, unë hallakatëm kështu. Po tash do vazhdojmë, po se jena rrit tash, ka ndryshuar. Ruajt lek. Po Suadën e kishte lënë ai jo. Kishte ngec mes Dubait Suada. Ço thu më? E kishte lënë Arabi Suadën. Ua. Po sa herë, ajo 100 herë është gatu me atë më burr. 100 herë. 100 herë o zonë me atë. A më dëgjon? Ah, okej. Po them 100 herë, ka rraf 100 herë, 100 herë është zona ajo, burr. Ku di? O zot. Nuk kam qenë njeri izolimesh. I po tamam ti. 100 herë, po e, po janë këta probleme të burr, gjithmonë kanë qenë. Edhe unë kam pas probleme qindra herë. Tash ti dalim boll krejt problemeve, çka kena me bo? Ore, që ne gjithmonë përfundoj kështu më. Tëra gocat vinë qanë hallet e dashurve me mua. Unë jo për zotin, unë jam single. Ja, unë Tëra gocat që kam njoft, vinë e qanë hallin e dashurve të shpatlla ime. Allahu, man, sa e kam bler këtë bluzë, shiko sa e mirë është e pastër, nuk dua lotën. Shkoka, jo, shkoka me syt. Yeah, man, I don't want no tears on my flipping jumper. Shkoka fort, shkoka me syt. Por jo me unë jam single, unë se kam me një, apo po unë jam rahat. Unë nuk qohem për asnjë njeri. Ase mirë, Fil mirë, thot mirë. Kozaku, hajde. Pa ikë Kozak nuk zije me ty live. O Kozak, Aj, hipi makinës o Kozak, për zotin, pos të dola, pos të dola me shapkat e nenesë o Kozak. Hipi makinës Kozak, hajde të flasim, nuk do të rraf, nuk do të prek me dorë Kozak, vetëm hajde pak te Firi. E ke një orë larg nga Alias. Një orë larg nga Alias e ke Kozak, hajde pak në Fier, e hapim ve live-in, ulemi diku, pim një kafe, them diçka, do më thosh diçka, e do shpërfej live-i, do vete 20.000 veta, do ikësh prap me buzëqeshje. Ta garantoj kam për të nis me buzëqeshje mbrapsht në Alajs. Hajde vet Kozak, vet do dal me shapka. Nuk kemi pse të zihemi, jemi burra, turp me u zën. Vetëm hajde një çik në Fier. E hapim live-in pastaj para në kafene. Hajde, hajde, thuj, hajde, thuj, da maj ty. Do të vish veti jo. Hajde veti vetëm. Hajde, e, një minutë. Hase, një minutë, të më jam live, o zot, një minutë. Po mua del më atje. Po mi me mirë, dil një minutë, burr se jam live. Kush është babi? Po e s'lenë rahat të mirë. Babi? Shmena. Kush është babi? Qim veta hynë live. A dad just bagged it. Sana rahat. A dad just bagged it in the foot in us. Ja, rahat. Kush ishte babi? Po e mos e vinë krejt aty, burr të më nejtë rahat unë live. Ha. Po, kush ishte? Ishte babi. E me mamin, po. Babi me mamin. Po, pse të fan dil dil që aty? Burr të live. Jo, më dësha më nejtë unë i çik lirshëm, më burr. Do me fol, pa ne. Do me nejtë lirshëm, me fol lirshëm. Se flasim edhe me njëri tjetrin, a kupto? Ti më e mos pe ke në i baba të shmendur e më qepet mua nga mbrapa me gjithë bëhet me kozakun bashkë e vinë brafin. Bobi, he? Bobi, ja pyeti si jam, si është, a modern. Ja, se kam bobin ashtu. Seriozisht se unë e kam punë këtu, unë kjo ishte vetëm një mënyrë që ish ushqem e bëj lek. Jo, më thonë se kam bobin ashtu unë, që që, kam bobin tamam Mos unë. t'jetë ndonjë jo, më baba se e di unë atë nga Lezha nuk janë gjak nxehtë kokë fort ande. Nevrik Jo, janë mos ato. burr. Alright. Jo, më zemër, jo. Po du me nejtë lirë shumë, e din, du me folë me burr. Se flasin edhe nuk e kam këtë vëmendjen, e din, tek ju. Se më hupin atë vëmendjen, prandaj. Edhe. Ai të vi këtu, ai Kozaku, hajde thuj, a s'erdhi, s'ka bythaj, ik. Ik thuj, se s'ke bythaj. Ku ka bythaj me përba me ty, më, se s'ka Ki bythaj. qenë e lidhur me Kozakun, a? Po kena pas shumë ngatresa me te, për zotin. Ai do të me ne bashkëtes me mua, u bom lamsha ne rrëmuj. S'dua me prish fjalorin, po. A është lapist Kozaku? Nuk më ka pëlqy aty. S'di pse s'më ka pëlqy. Ashtu shumë i fik. Mala Kozak lapisti, fam. Oh man, I Dutch Valley, get on the thing, fam. E, nuk më ka pëlqy, nuk e di pse s'më ka pëlqy. Nuk më ka dhënë këtë din. S'më ka dhënë atë që du unë, a din? Nuk më ka pëlqy. Nasty. Edhe si... Erdhi si fiksuar, a din? Ishte shumë i fiksuar, ishte shumë kështu, ishte si tip, a din, ishte në fillim ku më ka pa. Edhe pastaj ai ditën e parë u guqëm pa mu, tha bashkëtes, bashkëtes. Tash ti priti fi, por sa të pa, ishte 18 vjeçe. Ai sa më pa, kupto? Momentin që më pa, të bashkëtojmë, tha. Direkt, më direkt. I thash, po prit më ti Kozak, unë sa kisha ardhur në Tiranë, sa kisha dalë në Tiranë, sa kisha marrë gjimnazin. I thash, po prit më burri, thash, a kupto, të shohim, të flasim, të njifna, bojmë, s'bojmë, a kupto. Ja, ja, tha, ka marrë e punë, tha. Kush të pranon ty si puna jeme, tha, unë jam njëshi këtu, tha. Nuk të kupto kush. Edhe po mu nuk më ka tërhek, zi pse më fill, nuk s'ma dha këtë. Më thanë si mashkull që më ka tërhek. Zdi pse s'ma ka dhënë atë, nuk, pse si mu duk. E pastaj na zonë, pastaj unë se pranova, ai u çu të shajt ma ne guç. E, mori dheun ma ne. Se u bo me nerva se se pranova unë. Man like Kozak lapisti, fam. Choked him. I Dutch Valley. If Kozak ever tries to draw you out, yo Dutch. If Kozak, I act, listen. If Kozak tries to draw you out, call him Kozak Lapisti. If he ever tries to say that snitch shit ever again in his life, call him Kozak Lapisti. Ti ja lën emër ne, Kozak Lapi. Ja lëm emën, Kozak Lapisti. S'ki valë, se dhe... Do takosh, po do takoj, se do takoj Gucin unë. Do takoj vetëm. S'ke net, thoj, s'ke net. Jo, më kam internet. A di me bë stërvitje? Ke qef stërvitje? Po, kam as bo twerk, kështu twerk, thash. Kam as bo squat, squat, të ngatrova. Squats. A do me bë pak palestër bashkë? Squat. Hajde. Alright, come. Po duhet me mbaj telefonin njësoj. Prit, e mam telefonin njësoj, prit, prit. Po që të bojmë? Më ndiq mua në... Një minut, prit ta lërë njësoj, prit, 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 prit. Hajde. Alright guys, Hajde. this is my first female client that I'm doing a PT session with. First ever female client. Alright. Gati. Një. Hajde. O de, Karol. Që veshë pa pa shkurta, o mirë. My first female client. Tre. Katër. Ka. 5. O deka. 5. 6. 6. 7. 7. 8. A kam internet? 8. Po, 9. 9. 10. 10. Okay, squats. 1. Hajde bëj squat tash. Po squat ku ti bëj përpara apo mbrapa? Mbrapa më mirë, si të qef. Ti bëj mbrapa. Okej, hajde, mbrapsh. 1. 2. 2. 3. 4. 4. 5. 1. Aj, të ma po Po ti pse e kthyer si gomar mbrapa? O dika. Po ti jam dhe po bë skuadër. 1. Një minutë, një minutë. Tashi, squati bëhet mbrapa apo para? Unë e bëj mbrapa. Unë e bëj kështu. 1. Ë. 1. 1. 2. 3. S'ke net me nësëri. S'kam internet. Kam internet, si s'kam. A kam internet? Yeah, dëgjohesh sto. Ah, okay. Vishtin, që të veshit? Veshi kështu sportive? Look, e kam 50 pound ora unë me stërvit online. 50 pound a hour if you don't want to train online. Po deshet me u stërvit nga Gucci online, 50 pound ora. Guys, time's free. Don't let her beat me. Mos e lini mi marri 13 fitoret, please. Kush do online training, personal training, ju stërvis unë online në TikTok, 50 pound ora. 50 euro ora. 50 euro ora për zotin. A si gjasa është? Snipe, who's got a snipe for me? Don't let me lose this, please. Jo me break, jo se bllokohet, me break. Bllokohet më kështu. Bllokohet live. Them se s'del më kështu. Oh no, she's gonna start stripping online. Që thujnë, stërvituni bashkë kur takoheni. E po mirë, do bëjmë live kur takohena, do bëjmë kështu, stërvitje. Online. Like guys, don't let me lose this, please. Let me get a snipe. I got 13 wins, man. Kam 13 fitore, bro. 13 fitore? I got 13 wins, guys, man. Don't let me lose this, please. Vish mi një fund, thoj. Okay, snipe. Jo pas u vesha për... Who's got a snipe? Who's got a snipe? Who's got a snipe for me? Come on. Yes, Bessie. I am mad. Thank you. Okay, snipe. Kini kujdes për sekondat e fundit. Don't let them snipe me back. Mos e lini me m'gjuhet mbrapsh, please. Snipe. Je, le ta fitoj Gucci, jo, jo. S'dukun. Snipe. Yes. Gucci meriton se Gucci më një Na, seriously. Stërvitje. Te video dil, ndihmoj unë, bëjmë një video. Sami, help me with a Zotin e bojmë. producer or flipping. Dua me bë atë shumë me one song, bro. Sami, just one song, that's it. E bojmë për Zotin. Pse mos më e bëm? Qa ke që qesh kotë, Serena, më? Merr frymë. Më të qesh për koment. Më thënë koment, jo më ja thënë koment, thënë dil. Më thënë koment, thojnë pse s'del kështu, po nuk dal ashtu po nuk bën, jam serioze sot. Ti bë qa duash, mos ki merak, unë po i flas lojës. Ah, okay, okay, në rregull. Në rregull. Po u mbyll llogaria jote, u mbyll nga faji jot, jo, se po bëj unë Po e di, e di, e di. Na, mos ki merak, ti bë veten tënde, allegro qa duash. Mua mos e ki problem. Çfarë duash ti bëj? Unë jam te loja ime, unë vetëm po provoj me kap 2000 euro sonte. Se më thëmë u vishu hot, vishu hot, vishu hot. Vishu hot, cold, si duash me u vesh vishu, mos ki merak. Na, seriozisht, vishu ftoht, okay. Ngroht, si të kesh qef me u vesh. Unë vetëm dua me los pak me kap 2000 euro sonte.